Jemi rikthyer në studio të dashur miqë dhe do të ndryshojmë paksa atmosferë. Do të kemi një këngëtar shumë të dashur ndër vite për të gjithë ju që ka ditur se si të hynë zemrat e publikut. Në fakt ka qenë përpara publikut edhe prantim me këngë, me projekte muzikore, në evente, në koncerte live, por nuk kemi parë shumë në këtë periudhë në studio televizive. Do ta kemi sot për një rrëfim shumë personal edhe shumë profesional pa tjetër në studio. Dhe më kam kënaqësinë ta mirpres më njëherë, ai është këngëtari Artan Kola. Ku të kemi? Më në fund në studion ton të pas ditës. Mirë se vjen. Qëndrojmë pak këtu, se më në fund të kemi në një intervistë. Nuk të kemi parë shumë në studio televizive, Artan, me thënë të drejtën. Thënë të drejtën, s'kam qenë sepse nuk kam qenë shumë në Shqipëri, më shumë kam qenë jashtë. Londër dhe New York edhe. Ke qenë në lëvizje pjesën më të madhe të kohës dhe preferon të jesh afër publikut me këngë, me muzikë të mirë gjithmonë. Po, mirë që ka filluar çiksi e modës, por që duhet dhe me ndjek modës. Si shoh shumë kolegë. Si kjo moda, moda në studio televizive, ha? Po, tash studio bën shumë edhe kështu që ftojnë edhe këngëtar ka shumë siç ju zotit. Patjetër, por dhe interesi i publikut është për t'ju njohur paksa edhe për te muzikës. U bëm vite gati. Sidomos për artistë që kanë gati një jetë në skenë, si kanë qenë këto vite për ty? Sa vite që kur e ke filluar muzikën ai? Atëherë muzikën kam filluar që në vitet 85-86 në Pallati Njerëve. Në festivalet e Shkodrës, pasaj kaloi ajo periudha e tranzicionit. Atë ishte pak problem për të vazhduar te shkollën e këngës, sepse në lagje bile kishim turp kur vishim ato fshallët e pionierëve, bluzët e bardha dhe të tjerë. E na vite zor me gjoja se me shkum për të kënduar. Si kanë ndryshuar gjërat, sot është kënaqëri, prindrit i bëjnë gati dhe i nisin. Në fakt, nëna ime ka pasur ëndër që të vazhdoja muzikën, unë vazhdova elektrikën, politeknikum faktikisht. Edhe nuk vazhdova as liceas. Pas e viteve në 98 kemi marrë pjesë në Learning Fest. Edhe kështu nisi më pas një rrugtim i ri. Do të na tregosh me detaje për të gjitha. Ulemi në këndin ton të bisedës, po për të ndryshuar pak sa le të themi atmosferën edhe për të risjellë edhe një herë emocionet e këngëve shumë të dashura për publikun. Të gjitha këngët gati të kthyera në hite. I kemi sjellë nëpërmjet një kolazhe, një insert që ndjekim një herë në këto momente, edhe rikthehemi sërish në bisedë për të njohur më tepër me Artan Kolën, me fëmirinë e tij, me atë djalin me shamin e pionierit që kishte pak turp të dilte në lagje, po ja ku është sot. E shohim bashkë insert. Jemi rikthyer në studio dhe gjatë kohës që po ndiqnim insertin edhe po diskutonim Artanin për këngët e tij, për muzikën e bën ndër vite dhe për faktin që si bëhet të gjitha këngët hite, si ja ke dalë. Njëherë duhet të them kjo ajo kënga e parë në ata fundit. Ka qenë bardhi që është tu për ball, që e ka xhiru. Njëri nga operatorëve. Po, dy nga operatorit tanë të studios. Po, dhe flitet para 20 vitesh, e? Imagino dhe që ka kaluar koha. Kohët hikin, nuk e ti hikin si ujti, po prap, është një kënaqësi një mrekulli që kjo jetë nga ka kalu, ashtu si duhet me të kalu. Ashtu si duhet. Po, si thojnë, unë i kam arrit shumë, si qanë sot, ato kulmin e kam arrit kudo. Më thëmë, pra atë që kam dasht, e kam marrë. Pa marrë si se gjithmonë nuk do t'jesh në majat, por e kam arrit majën. Së të mos në vitet 2000-2005, normal. Ka qenë ajo një ndër periudat më të mira, le të themi? Kë nga Biri Gajtis Gajtit Gji, ka qenë nën muaj, kë nga majë dëgjumë Top Albana Radio, ku su fusa si këngë Shqipë. E vetëm e këngë që ishte Shqipët. Kam bizotruar akoma, e? Një më mire. Përveç me kalimin e kohës, është shtende hit. Vazhdojnë, sepse ajo është muzikë popullore shqiptare dhe është mbi ritmet e moderne. Edhe se sot popullin shumë e ritmet, sepse gjithmonë muzika e jonë folklorikë është shumë e pasur dhe shumë, sidomos pjesa e veriut që ka më shumë energji si këngë. Unë kam prapë sa projekte të rejat që... Do t'i sjellësh me kalimin e kohës. Si e shikon të mbizotrosh në treg, edhe të vijosh të jesh në zemrat e publikut, edhe pas kaq shumë vitesh, edhe me rrymat që ndryshojnë, me kërkesat që ndryshojnë po ashtu. E ke parë sfidë, ka qenë e vështirë? Absolutisht nuk është e vështirë. Unë kam dalë në dy periudha, në 2000-shën dhe në 2010-ën. Edhe në 2010-ën u mundova të shihja se çfarë bëhesh në treg, sepse do të jesh pak me trendin. Nuk mund të luftosh me terren. E reja është gjithmonë e re. Unë, për shembull, kur ndjek këto këngëtar që janë tashi,
edhe ato të kënaqin, sepse edhe mënyra e të kënduarit sot është ndryshu. Mënyra interpretative, edhe këngëtarët e ri që kënojnë, nuk kënojnë siç kemi kënuar neve para 20 vjetësh, edhe ne nuk kënojmë si para 40 vjetësh. Pra, do të thotë që unë mundohem që të shoh ritmin ose të shoh trendin. Edhe të arrij, sepse funja funit edhe një farë moshë kemi ardhë dhe sot nuk mund të luftosh në thoza me një këngëtar që është 20 apo 25 vjeç, për pavarësisht se këto thonë jo, po ju keni qenë edhe jeni prapë, po edhe këto të rinjtë kanë ato të veta dhe prapë, edhe unë i një gjojnë me shumë kënaqësi, sepse vazhdojnë, çdo gjë është. Pa tjetër, do të ecim me kohën edhe duhet jemi pranues në dajkë sa i gjëje në fund të ditës. Po nëse, për shumë, po të bëjnë një krasim, nëse ka qenë dikur si Silvana Brace, shumë drejtuse e mirë, jetë tita shi, kryshe Silvana Brace, shumë e mirë, po prapë, Ana, Silvana Brace. Është e përshëdesim shumë. Po i vajap një shembul, një diçka. Pa tjetër. Do doja të të këtheja pak në ko, e nise vetë që në momentin që të prita në studio duke më të reguar e tam për fillesat e tua edhe për angazhimin në shpinë e pionjerit, si shkuan më pas gjërat, kush të kanë zitur mësë shumë, ti kush e ka daluar talentin të në muzikë? Faktikisht, unë kam arru shkollën në të djeqare, kam arru të kushtrimi lirisë, edhe aty spikatët ato fillimet, por gjithë më kanë qenë me turpë, me shkët s'para këndonin atë ko. Fermat më shumë vajza, dhe më thonë, ferm vajza që ishin vogla nga mosha 10 vjeç, 12 vjeç. Pasaj unë kam kalu në palatë vjenjerve, ku kishim profesor shumë të fort, si që ka qenë Robert Radoja, apo Vangjel Pëtushi, që kanë qenë shumë të mirë, dhe aty pasaj kanë qenë dhe këngëtarët, që ishin, dhe më thonë, i bëjë një punë shumë e fort në atëko. E unë kam marrë pjesë në 4 festivalet të Tiranës dhe 3 të Shkodrës. Pas taj, kur shkova në vitë parë, nuk shkova në muzikë. Në vitë e zërë, kam pas një shokun tim, a i kishe shumë dëshirë të punët elektrikët dhe a i ma futi si më gjakë. Fillëm ke elektrika, tha, dhe vazhdova politin kërkumin në elektrikë. Ndërko, normal që në qanë dhe zemra, po nëna ime ka qenë ajo që ka qenë shtysë. Vërtet. Shumë e madhe, sepse edhe ka qenë festival Gjirokastës, ka fitu me kohën 68-ën të amunin e Lezhë, dhe ka qenë me ansamblin e Lezhës. E keni marrë atë, e keni trashkuar nga jo atë e të themi? Nuk është se jam rasisht në këtë fush, dhe pas taj me kalimin e kohës, pat një emision klani 13x3 dhe unë shkova në finalin e 3 këngëtarët. Në kohë pas taj rinë festi, a i rinfesi ishë shumë i fuqishëm, sepse nga 12 këngëtarë që ishim. Në kohën më të artë, me ndoj të rinfesit. Ka që i 99-ën. I 99-ën u bo me këto shkollat e mesme. Po, është organizuar në rinfesit. Aty ishe Vikina Kamenica, aty ishe Rozana Radi, aty ka qenë kjo... Ishin të gjithë me emër, Land Kademi, ishte Juli Pasha, dhe më thunë, ato që janë sot të 12 të gjithë, si majmen fix emërë, të 12 që ishin aty, ato ishin realisht, sot janë të gjithë. Bile Vikena fitoj qëmimin e partë, e në rinë festi. Edhe të dha një shtysë madhe me ndojë rinë festi edhe suksesi që patë dhe aty? Më dha, po shtysë më të madhe, i pata një fatë jashtë zakonqëm që bërë albumin e parë, nga Studio Phoenix, që i falenderoj për mështetje, dhe që të i trishtë shpërtheju. A e kishe pritur Ertan, që do të prite ashtu nga publiku edhe që do ishte gjitha audiencë? Atër ishe shumë pak këngëtarë në atë kohë, ishe shumë pak këngëtarë. Në atë kohë, sa po kishim fillu dhe videoklipet e parë, në bile unë jam diku ke 10 videoklipet e parë në Shqipëri për qenë. Mirë dhe unë, me këngën ata funit dhe ne e Misa e Peri, shpërtheju, sepse edhe legët që u hodhën nga studio, për ertë parë prapë investoj studio. Edhe më thosht të është o zotë si dhja bëjmë, në gjirim legët të është. Se kështë e edhe shumë vërte. A ishte kësa kështë e mund bete një shpi, si që ishte. Dhe për dy javë, dhe më thonë, shpërtheu a i shumë në Shqipëri, sa unë dhe unë gjithu që ditëm. Dhe heci, pasaj, si ka thonë Arej Lagaci, njeta është fatë dhe marëzit. Po të kapi fatë i për më një, shpërtoj. Do kishe bërë të njëta të zgjedhja, po të këtheshe dhe njëherë pas në ko? Jo, asirë nuk du t'i rikëthehem, asirë loj gjoje. Unë jetoj atë që jam sot edhe me ndoj për nesër. Sepse fundja funit, njëri u shkur një histori.
dhe ajo është një histori e jetës time. Nuk është për shkak se ti duhet patjetër bësh atë që ke bërë atëherë. Mhm. Un kam dëshirë që bile edhe këtë këngë që kam një si më duhet të nxjerr album prej 8 këngësh, edhe po i punoj. Edhe do ti filloj pasaj ti nxjerr dyqan. YouTube, se. Ai është dyqani. Se për market. Se për pavë shiqin kaseta tash. Pak të vetëm një gjë kam shumë, dhe më thëmë jam shumë, shumë i vlerësu nga publiku ose nga ardashit e mi, ose ato që më këndash që ato kanë blerë kasetën në dhe, 2000 lek. Si i kujtonë ato ko, kur blieshin kasetat? Dhe më thëmë, se sot vërte klikohen, unë i kam klikime. Se sot është një luft klikimesh, po, unë i kam bio, unë i kam fix bio, sepse klikimet ta kesh pra, sysh klikimet janë barabart me subscribe, po thyse. Nëse përshemë ke 20.000 subscribe, ke ka shumë aty do t'jene edhe 20 milion klikime. Nëse pasaj kanë ato, fillon ato bljerët, që së më intereson shumë. Dhe nuk e bljerë asë një herë klikime. Po s'kam pëse të blejti, anë sepse nëjnë edhe brezi që du t'im me këmë tokë. Nuk kemi që të vrasim të unë, oj, shala po naftojnë me një koncerte, diçka këtu. Unë më shumë jam marrë me dasma, sepse sot t'i esh një gëzim familjar, është pak më e vështirë se sa që kështë një koncert. Këpëton, sepse koncerti ka ato 20 minuta apo 20 minuta këmë që do kënojsh ti, me CD dhe mbaroj punë, do kënajsh ato fansat e tu që ke 2-3.000 veta sa mund të mbushi salin, dhe mbaroj, kurse pjesa tjetër që neve bëjmë është pak më ndryshë, se është live, vlodhe, është ke 5 orë punë, ke 300 veta për balë. Absolutisht, edhe ka të njërë përgjësi. Edhe asaj, që atë të knaqesh apo jo. Ah, okay. Po më treguje pak për kohën e kasetave, kur bliej 2000 lek të vjetra një kaset, edhe sot për luftën e klikimeve, po si e kujton atë periudhë? Kasetat, në kohën që ishim ne, dhe më thonë, unë bëte, ato kolegë të mi, po, klasë për vetën time është që, unë më dukë shkuri hani kasetat, jo, i ligjoni. Dhe ka një diçka shumë të zeshme, sepse flasim vitet 2000, vetëm Unaza ka pas mbi 200 fugona, nëse të kujtonë. Ti e re shumë edhe nuk i mba men, po fugona që ishim, edhe i shifshe në kërëskotat e fugona ka si ta plot. Fugona të gjithë shqipë, do përthonë, më përgjithë si fugona i bleni në atë ko, edhe ka qenë shirit, mërë, gjëja ma e pasër, ishte këshu më dha, si më qenë, hajde për luftojmë bashkë me shpata, shpat, shpat me shpat, jo të tështi unë me kompjuter dhe ti me lëpat. Pra, kjo ishte, ka qenë shumë më mirë. Sot jeshtë shumë prezent në live, po më thojë në evente, në dasma, për para publikut, me dëshyren më të madhe, për dhenë maksimumin edhe për t'i knashur. Si ka në qënë gjithë të vite me gjithë të pun live i të bërë? Faktikisht, në jetën time, gjithë më komendojë, thëmë, nuk kam punu shumë. Unë, qa kam unë, se sa kështë kam mundësi, ndosha kam dhanë 15-20% vetës time, nëse unë do me ndojë atë punoja më fortë. Dhe isha shumë ndryshe. Qëfar do të thuash me këtë arta? Kam dimur shumë kolegë, ma beso. Në më thonë, 20% e kolegëve në Shqipëri, i kam dimur, i kam thonë, dhe boni këte dhe. Jam shumë i knajqë, dhe më thonë, për këte gjoj që e shumë, sepse edhe kolegë do respektojnë dhe i respektoj shumë dhe kalem shumë mirë me njëri tjetëre. Por unë jam shumë i gaqëm, nuk kam atë e... Fatkesish nuk e kam atë delin e inatit, apo të zilis, apo... E vështirë për të ruajtër marrëdhënjet mira ndër vite me kolegët? Duhet kesh parasysh që kolegët kajnë... Në gjithdo dhe pune, edhe në punën të atë, në gjithdo dhe pune që është ka atë inatin, të smirën, të tjerë, tjerë. Gjithdo gjithë që mund të kjetë njëtë, por ka i diçka. Njëriu duhet vlerësoj, se duhet di se sa kushton vetë. Nëse ti vetë personalisht e di se kush je dhe sa kushton, nuk i ke problem pas të se qëfar bëmë. Nuk ke frik njëri. Ske sepse je dy kush, je e zoja. Se vetë të unin fare. Kurse kur ke mangësira, kur e shua, ke frik, do fillosh ti bësh fres tjetrit, se bëzesh punën e të bësh këte, të kapish dasmen, të bësh të. Unë jam ky, ka që kushtoj, bëj, zbëj, shnek mirë pafshë, nuk më intereson shumë. Sepse ishte dhe e fjale ajo të qëpar që më the,
ku të kam parë, pse s'ke ardhur për emisionin e tjerë. Nuk kam ato që them aman. Pra, nuk kam ato që aman të vi. Do të thon shof shumë koleg, bëjnë luftë aman të dal, lançohen, sepse sot faktikisht duhesh të lançohesh, se shumë nga këto këngëtarët që janë sot që vijnë krahas nesh në përgjigjime familjare, thonë ne kemi ardhur për të bërë programin ton 5 këngë dhe ikin. Pse, sepse ai e ka parë atje edhe me drejtë, thotë du filanën, thotë sepse kënon shumë mirë etj etj, po befasohen kur janë aty pastaj. Si ka ajo që ne e kemi dëgjuar ose është por kam gabu për këtë gjë. Më mirë është ndalë më shumë, edhe njerëzit të harrojnë pas. Harrojnë apo të panë shpesh. Ja do të kemi më prezant në studio televizive tani më edhe do të presim her pas here edhe projektet e tua të reja me të cilat do të vish për publikun edhe ti promovojmë në zet ashtu si duhet. Mund vi mas 2 vjetësh ose ti u bë erdhi prapë këtu. Do të ta lëm kaq gjatë pa të patur në studio. Sapo të kemi projektin më të fundit tani do të mirpresim sërish. Shumë dasma po më thoja, kujton një ndër më të veçantat për ty. Basi në atmosferën e krijuar në atë që ke kënduar në ndonjë episod ndryshe. Ka plot, ka plot. Faktikisht, ta thash njërë, në këto gëzimet familjare është pak përgjësie madhe. Edhe ka pa fund. Das ma më shtrejnët në të cilën ke qenë prezent. Do të ndajmë diçka me publikun të heqim ca kuriozitete. Unë s'kam qef shumë të tërgoj se sa e shtrejnët apo qëfarë. Das ma dijen se sa janë. Skip se ti e exagjerosh. Ka raste që ndoshta përveç asaj që ti ke pajtu mund t'i dhe në i leka një diçka. Por dasmat aty aty janë. Nuk është për shembull që thonë to shumë kolegë thonë, o, morëm, ka që morëm. Se ka një diçka. Unë kam dhe një studio timen. Shumë thonë, o, fitova, ku vi puna për të bëgur e diçka, thonë, o, po s'kemi lekë, po më falë. Po ti merë që i mjerë në vitë. I ke problem për ka shlikë që ti të hedhësh. Pra, ideja është që nuk kip se të thush mora kash apo mora ash. Unë nuk jam i atyre njërë. Për pazarit e hapura nuk të pëlqenjë shumë. Ja, farë. Më zarfë në gëtë, më zarfë. Më zarfë në gëtë, më zarfë në gëtë, më zarfë në gëtë. Dhe mu, unë nuk jam farë e herë me idejën që të hedhin le. Farë, po mirë, po ikon pak kjo mendoj, ka dalë pak se nga moda. Nuk është mirë, nuk është mirë. Shkom një familje, mera dhe pazarin e tëndë, pajtohu me atë, këndohu, bo qa dush. Të shqit vrasisht të unë, se u honë, su honë, qa u bënë, a përgjë qëfarë. Kërkesa me veçantë që të shbërë ndo njerë nga qiftet, për shumë, një këngë të kërkuar, ose diçka që duhet a performoj, diçka që jo në base, ndo një episod në dryshe. Faktikisht, shumë qiftet, dhe përton, edhe kur i kam taku, si të mos ka e konga nga ta funit, kjo nga ka bashku shumë cifti. Vërtet. Dhe më thonë para, sot janë bo me prinder me fëmi 10-15 vjeq. Por, nuk është se kam pas në, kam pas rastet veçana, por nuk është se po më binë mend tash. A, ke, së të vjen një episod tani në mandje. Por sepse ti i bo pyte që pa faf, pa një një fare. Ti që kur gjumë grush djek në këshu bum. Po pëse more, në jemi spontane. U kujtua mirë, nuk të erdi në mëndje, punë madhe e kalojme. Jo, e rëndësi ka që ti nuk i bëm me skaletë, me dyra shumë, si zvinë nga mëndje. Po më thoi pak më përparaj që je edhe në lëvizje, gjithashtu duke ndarë pjesë më të madhe të ditve në koncerte, në evente, në dasma në Shqipëri, por edhe jashtë Shqipëria, po jo. Ki qënë mësë shumë ti në Amerikë, në New York, në Angli pashtu? Do të rëgoj një të forë, se po bëj një këngë të ashtë, Londër. Edhe ishëm të shkoj një dasëm edhe ato ishë nga Burrelli. Edhe më thot aji muzikanti, klarinetisti, thot, ta në thot, në filan lokal, hajde, thot, më lidhim e aty dhe hikim. Shkoj fute mërë, në plot, o, ta në kola, njënë, ta në kola, e në i thot, thot, atë kujtohet, thot, i kujtim, thot, kur erdhe njëherë, thot, tek një lokal që ishën aty në qytet vetë, e këty se i përgjën të është një histori shumë e lezën që unë po jam të kohë e bërë këngë. Edhe thoshte që ky kishëron dashuri me një vajzë, që ku me gjenë lokali këtu, edhe i vajzë dhe të në këtë dytë, edhe dita e nga cmonte.
Po pjesa e veriut, sidomos pjesa e Burrellit, pin shumë alkool sepse është ftohtë. Në rakije. E ne kalojmë në një shokovet. Edhe o filoni, hajde ulët. Edhe ulshin aty. Ço do pishnë gjë. Po ço dush pi raki. E im ditë 10-15 çuna. Tash ato çuna fillon duke padha ato e ngacmonte. Do ti për një 2 javë rresht të ran dashnia të gjithë me atë. O zoti im. Si çdo çumë. Edhe kjo ngacmonte. Një ditë kalon kë, ditë diele. Edhe thot, ku po shkon më dasëm? Po ku kush? Te filoni. Pse kush martohet? Martohet gocën. Kush më ky po? Këti që është i bjet fikë të këtit. E qojnë ato, i thot, qojnë më dhe, a mund dhe të qaqë, a mund të në bëj pjesë, thot, për këtë, për këtë që më ndodhi. Edhe unë e shkujtë atje, përse maestro me bëj një melodi, për zemra që ke ti, për shpita që në atrazove, shuqyri mi gotë që u martove, në fosë në lera. Po zbitohet një, është shumë e këndshme. Bile ku ja të rëgova atit që do të abëndë, e ta tano më ka ndodhë dhe mu, ku më ka ndodhë ke shkolla të është. Te shkolla? Po. Tani, ti e baba i dy fëmive, ka të rëzguar në njëri për të tërë, vajza ose djali... Ato këndojnë shumë mirë. Artit? Por janë të turpë shumë edhe nuk bile e kjoj mali thot dhe bonë doktor. Ato në faktikisht më mirë të abë doktor, se sa kështë këta. Më mirë. Do kështë dashur të këndojë në skenë me ta për shumë me në njërin për i tyre? Ne, ndoshta po, mund pëlqenë më shumë më stjenë me muzikë, sepse të gjithë bërgjësi, se do mos për ke pjesa arti, duke di që vujnë shumë, nuk dunë, me ndërën me atë thojza që nuk dunë që. Kështu që, je i knashur me faktin që kanë bërë një zjedhje ndryshëm, base dhe nga që ke jetuar vetë partë? Po janë shkurt bëjnë qëfar të dojnë, nuk e mundet me ti tja privojmë se qëfar duhet bëjmë, sidomos onë këtë kohë që zbëhet fjallë, më thonë, kështë na e privojshën, privojnën ne paka shumë që jemi pak ma shumë, jo më sot që janë... Mes të kënduarit në skenë dhe menagjimit nga nga tjetër, se duke që e këndar zemën mes të dyave, cilën do të përzidhja, apo kanë bashkëtuar mirë me njëra tjetërën? Është këndonë. Nuk është se unë jam absolut për pjesën kur duhet t'jesh, dhe ke kolegë për balën, të cilët nuk ta aprovojnë në thonë, gjoj që ti a thu, pa mërë që se nështë a thu mirë, sepse thot ku u bo, këtë kështë ka marrë shkollë për regjia, apo i ditë shka thot, a këpëtëm e që që, është shumë fështirë për ta bërë këte, për jam mundu që t'i alternoj të dyja. Okej. Ne jemi në datën 8 marë sot dhe dim që është një ditë shumë e veçantë. Në kohën e pandemisë ke publikuar një projekt fantastik muzikor, një këngë dedikuar nënës. A do të këndojmë një pjesë të shkurtër sot? Ka mamalli për nënën time, është këngë e Tiranëse. Bile ka pas kënu e madhja Merita Halili. Edhe unë mundova të bëja një tip remake. Do na japësh një pjesë të shkurtër sa të ta mbyllim me muzikë, me këngë, siç duhet të pjesë të emisionit se kishim kaq kohë pa të parë në studio televizive. Patjetër që pra sa ka mundësi normal që do ta mundohem ta interpretoj. Por në radhë parë dua të falenderoj shumë Anën e mrekullueshme. Faleminderit shumë e gjithë kënaqësia ime sot. Shumë të qeshur, të mirë, të ngjitur. Jo, s'kam ndryshuar në këtë pjesë. Fare. Edhe të uroj gjithë jetën mbarë mirë inshallah. Faleminderit shumë edhe të njëjtat urime edhe për ty. Faleminderit. Se që mu do që kjo zemër e shkreta, ju o shok të mi. Në ersim kaloj mu jeta, ju o shok të mi. Qaj mu i zemër mos pusho, digju, digju shpirtim, se dite na po trete më vaj, s'ka njeri o halim t'ma qaj. M'ka marr mali për në nëntime, ju o shok të mi. Se m'ka rrit me shumë mundime, veç t'a shumë e sy. Kaj që të vazhdoja më shumë? Kaj që u prekëm? Në faktikisht është shikom që mund gjithmonë kam, edhe unë nënët se kam, të më thënë ka vdek shumë ere edhe, edhe unë përshëndes të gjithë nënët shqiptare, që janë shumë mrekullueshme,
që janë shumë të forta dhe shumë sepse tashi ças po ndigjon, domethënë shqyr zoti që shumë femra po fillojnë të shpërthejnë me atë fjalën se kjo ka qenë vite 60 faktikisht, jo vite 2020. Po sot bile po ju i bëj thirrje domethënë gjithë nënave shqiptare, gjithë grave që duhet të jenë më të lirshme, duhet të tregojnë çdo gjë, nuk duhet dërojnë asnjë lloj njeriu mbi to, sepse fundja fundit unë se kuptoj se atë këto meshkuj bi nëna shën, po janë të çuditshëm. Kupton? Po nëna është nën. Edhe femra duhet, nuk duhet të jetë më e shtypur, nuk duhet të duroj asnjëri. Faleminderit shumë që e ndajmë sot këtë mesazh së bashku. Po. Dhe kënaqësi e veçantë që të kishim në studio. Të mirëpresim sërish, mos bëj pauza kaq të gjata edhe për publikun. Faleminderit. Faleminderit shumë Artan. Mirë, një ndërprerje kur të publicitare, kthehemi një herë pas pak, mos u largoni.